Përshëndetje të dashur miq, përshëndetje të nderuar ndjekës, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin për të komentuar rreth ngjarjeve më të fundit dhe rreth dinamikave më interesante nga jeta e artistëve shqiptar. Kam patur shumë mesazhe me thënë të drejtën për Brikenën, për ecurinë e gjërave, për lëvizjen që Brikena ka bërë në jetën e saj, por njëkohësisht edhe për Kiara Titon. Do me thënë, pse Brikena dhe Kiara janë në këto stade, kanë shumë dashuri nga publiku dhe kanë filluar që të marrin meritat e gjërave të cilat ato bëjnë. Tani Kiara Tito është një personazh që në ditën e parë mendoj unë që ka qëndruar koherente me veten e saj, ka qenë e vërtet në veten e saj dhe nuk është se ka bërë lëvizje të çuditshme ose të ngritet në këmbë dhe të grindet me të gjithë ndjekësit apo ato njerëz të cilët mundohen që të hedhin vrerë, mundohen që të ulin dinjitetin dhe mundohen që të ulin moralin e Kiarës. Dhe Kiara ka qenë vetvetja, ka parë punën e saj, normalisht se i ka lexuar komentet, normalisht se i kanë ndikuar ato komente, sepse nuk është e lehtë të lexosh për veten tënde, por është një lloj fryme që këtu të vjen sepse thua që vin nga njerëz të cilët edhe nuk më njohin dhe nuk e kanë iden në fakt se çfarë po ndodh në thelb me jetën time. Gjithsesi dhe Brikena mendoj që është duke shkuar në këtë stad, Brikena është duke respektuar pafund pozicionin në të cilin është. Ajo nuk është se merret me thashethemet edhe me komentet që në fakt fliten për të. E shikoj që ka shumë vrerë, ka shumë inat, sidomos për Brikenën që i është besuar një rol i moderatores dhe ka dhe ca komente që ti Tiron je shumë brapa, ti nuk merr vesh, Brikena nuk është për atë punë etj etj. Unë mendoj që moderimi është një profesion, nëse do ta bënte profesion, që të jepet në jetë dhe ti mundesh që ta ushtrosh. Brikena që nga dita e parë deri në ditën e sotme në Top Arena ka bërë një eksperiencë të bukur ku ka ndryshuar në shumicën e gjërave, do të thënë është më e lirë, është më e drejtpërdrejtë, është më pozitive, ka më shumë energji dhe mendoj që e trajton jashtëzakonisht bukur rubrikën e saj në të diel. Gjithashtu dhe Kiarën do me thënë e shoh në të njëjtin stad, edhe Kiara është një personazh shumë interesant dhe Kiara do me thënë ka qëndruar gjithmonë koherente në moderimin e saj, ka një përvojë të madhe në këtë drejtim sepse Kiara ka qenë moderatore edhe më herët dhe mendoj duke u marrë vetëm me punën e vet, kanë arritur që të marrin shumë dashuri nga publiku, kanë arritur që të marrin shumë vëmendje nga publiku dhe të jenë në këto nivele që janë. Mua nuk më duket e tepërt, nuk më duket gabim që Brikena ka marrë këtë rolin dhe është duke e bërë më së miri. Nuk mund të them që është e dobët, sepse vërtet po e moderon bukur dhe ka ca pyetje pikante që vërtet nxjerr material nga të ftuarit.